Shqetësimi i përbashkët për ndotjen e vizë britanike nga meturinat ka bashkuar sot në Shkodër përfaqësuesit teknik të Ministrive të Mjedisit të vendeve të rajonit Ballkanit, Shqipërisë, Malit të Zi dhe Kroacisë, të cilët theksuan se ndotja e bregdetit me meturina po ndikon edhe në ecurinë e turizmit në këtë rajon. Kroacia, por edhe Mali i Zi, her pas here, kanë adresuar shqetësimin e tyre për ndotjen e vizë britanike pranë qeverisë së Shqipërisë pasi përmbytjet e her pas hershme, por edhe mungesa kontrollit të vend depozitimeve të mbeturinave, si edhe hedhja e atyre buzlumeve, vazhdojnë të ndotin jo vetëm bregdetin shqiptar, por edhe atë të rajonit. Kemi një problem të përbashkët që quhet pastrimi i detit Adriatik, nga të gjitha llojet e problemeve që ekzistojnë për ndotjen e këtij deti. Dhe këtë problem të përbashkët kemi ndërmend ta zgjidhim për herë të parë bashkë. Ne jemi aktualisht duke bërë të mundur projektin i cili do të na evidentojë cilat janë problemet më të mëdha që ne kemi dhe cilat do të duhet të zgjidhen më një herë dhe nga ana tjetër, cilat janë ato masa që do ta bëjnë të gjithë këtë sistem të qëndrueshëm, sepse ajo që ne vuajmë të treja vendet, por jo vetëm ne, është qëndrueshmëria e pastrimeve e aksioneve që ne bëjmë. Ndërsa përfaqësuesja teknike e Ministrisë së Mjedisit në Mal të Zi, Ivana Stojanovic, tha gjatë takimit se hartimi i projekteve të përbashkëta për mbrojtjen e vizë britanike nga mbeturinat kërkon mbështetje edhe të donatorëve të huaj, sidomos Bashkimit Evropian dhe Agjencisë së Kombeve të Bashkuara për Zhvillim, pasi vendet e rajonit të Ballkanit e kanë të pamundur financiarisht të përballojnë projekte të përmasave të tilla. All the countries together under USAIR need. Përfaqësuesja teknike e qeverisë së Malit të Zi tha se vendeve të rajonit ju nevojitet gjetja e donatorëve për zbatimin e projekteve të përbashkëta për mbrojtjen e vijës bregdetare. Koordinatorët e vendeve tona, tha ajo, po punojnë për të informuar edhe vendet të tjera bregdetare si Italia apo Greqia për nismen e vendeve të Ballkanit për një bregdet të pastër nga mbeturinat. Programi Adrion i Bashkimit Evropian, shtoi ajo, është mundësi e mirë që vendet e rajonit të aplikojnë bashkërisht për siguruar fondet e nevojshme për hartimin dhe zbatimin e projekteve të përbashkëta në mbrojtje të vijës bregdetare. Zëvendës ministri i Mjedisit të Shqipërisë bëri të ditur se nismet për një bregdet të pastër të tre vendeve të Ballkanit, Kroacisë, Malit të Zi dhe Shqipërisë, sapo i është bashkuar edhe Bosnjë-Hercegovina dhe Slovenia, çka dëshmon se problemet mjedisore po bëjnë gjithnjë më të ndjeshme në këtë rajon. Lajmi i mirë që na e morëm sot në mëngjes është që dje, duke u interesuar për mënyrën e procesit se si jemi duke punuar tre vendet tona, tre ministrit tona, janë shumë të interesuar edhe ministrit e Mjedisit të Slovenisë dhe ajo e Bosnjë-Hercegovinës për të marrë pjesë për të bërë pjesë e gjithë sistemi. Arsyeja pse është sepse ne ndajmë të njëjtin kufi, ne ndajmë kufin e një Ballkani të madh, ne ndajmë kufit e të njëjtit mjedis, kemi të njëjtën florë dhe faunë dhe sigurisht kemi të njëjtat probleme. Do të na duhet të gjejmë zgjidhje të qëndrueshme për të zgjidhur problemet e të pesta tashmë vendeve tona. Andaj jemi të gjithë bashkë për ta bërë këtë. Është hera e parë që bëhen bashkë disa vende për të zgjidhur të njëjtin problem dhe për më tepër bëhen bashkë disa vende të Ballkanit. Ekspertët teknik të vendeve të rajonit, tha zëvendës ministri Qyçi, po diskutojnë për masa të përbashkëta konkrete, si vendosja e rrjetave metalike në afërsi të derdhjes së lumeve në det, apo për afrimi legjislacionit të tyre për sa i përket qeseve plastike, një problem ky serioz për të gjithë vendet e rajonit. Për zërin e Amerikës nga Shkodra, Pullumsulo.